Kampion absolut në Shqipëri. Prestigj tashmë është një realitet i bukur në mini futbollin shqiptar. Një ekip i ndërtuar në çdo hall për të konkuruar densisht në çdo turne ndërkombëtar. Prestigj ka në dispozicion një staf të plot teknik, trajner profesionist dhe futbollist cilësor, një grup ndërtuar me shumë kujdes nga presidenti Fatmir Hysembeliu, me qëllim ngritjen e këtij ekipi sa më lart në arenën europiane. Kemi ardhur, kemi gjetur një grup me dëshirë, plus edhe përforcimeve që kemi marrë, tregohet një serioziteti i skuadrës, prestigjit, nga shërbimet që kërkohet, nga kushtet që kemi, të kapim gjithmonë të arrisim që emrin e skuadrës prestigjit të arrisim akoma dhe më lart. Edhe në Shqipëri edhe në Europë, ku marrim pjesë e luajmë. Pas një eksperiencë pozitive në vijet të fundit, ku pjesa më e madhe e ekipit të prestigjit ishte pjesa kombëtares, ashtu si trajneri Eldi Topi, duke nisur nga 5 shtatori, prestigjit do të marrë pjesë në UEFA Champions League, që për herë të parë do të zhvillohet në Itali. 24 ekipe, kampion në shtetet respektive, të ndarë në 6 grupe, për të përcaktuar në fund në 8 shtator fitues në Champions League, një turne ku prestigj kërkon të shkojë deri në fund. Kjo është një kompeticion i vështirë Champions League, sepse janë 24 skuadra nga më të fortat, më të mirat. Gjithmonë janë skuadra kampione në vendet që janë. Dhe objektivi që kemi vënë vetes, që është objektiv, sepse kemi 3 javë që stërvitemi për këtë punë, është që ne të arritim te finalja. Edhe pse jo, të vinim edhe me trofeun e madh Champions League-s, që do ishte fantastike për ne. Me gjithë të punë që kemi bërë. Të karikuar në maksimum dhe me shpresë në madhe se nga Italia mund të rikthehet me trofeun në duar. Renato Shabi, zëvendës kapiteni prestigj, shprehet i bindur se ekipi është gati për Champions League. Ekipi është mirë, stërvitemi për ditë. Objektivat janë ne shkojmë për trofe, duke parë dhe arritjet që bëm vitin e kaluar. Sigurisht janë ndeshje shumë niveli i lartë. Ne prandaj kemi ngritur dhe si thua dhe ritmin e përgatitjeve për të përshtatur kompetisionit. Shkojmë për trofe. I diferencuar nga pjesa tjetër e grupit, kapiteni dhe golashnuesi më i mirë i ekipit, Fatmir Hysembeliu, fion rikuperime me kot plot për qenë gati në startin e Champions League. Një dëmtim i posuar në gjunë në ndeshjen e fundit të ekipit kombëtar kundër Kroacisë, vjen të shqetësoj Hysembeliun, i cili nuk dëshiron të rrezikojë, por do të bëjë gjithçka është e mundur për të qenë në fushë me ekipin e tij në startin e këtij turneu kaq të rëndësishëm.